Sali Berisha zbuloj një tjetër dimension të asaj që e shua masakrë elektorale në zgjedhet e 14 majt, bëhet fjal për qytetarë që si pas ti rezultojnë të registruar në mënyrë fiktive të cilët i shua në votuesit shëtitës, një fenomen që thotë se një prej kohësh. Votuesit shëtitës u qfaqen si fantasma elektorale në zgjedhjet e 2015-ës në një uzin pa dyr, pa dritarë dhe të braktisur prej vite në kavaj, ishin registruar qytetin e dursit, u gjetën votuos të registruar në garaje, në kontejner në port, gjerë dhe të kshatërvani në qendrë të qytetit si adres. Në zgjedit e 14 majt, kjo fenomen u përdor masivisht në e Tiranës, pretendon Berisha, si pas të cilit, një nga drejtorit e këti institucioni kishtë registruar 20 qytetar në 4 apartamente false. Kemi identifikuar se zgjedhës potencialisht shëtitës janë në të gjithë vendin 500 e 27.000 vetë. Po identifikohen bashkin bashki. Manovra me listat e zgjezve pari në përjaçtimin e mbi 180.000 zgjezve nga votimi në farsën e turpshme elektorale maj 2014 u përdorën gjërësisht fantazmat shëtitëse të zjezve, apo zjedhës që votonin në dy ose ndofta dhe tre qenra votimi. Berisha garantoj se ky fenomen do të analizohet në detaj, një pun voluminoze që tha se merko, arsujem për të cilit kërkoj mirë kuptimin e qytetarve. <të>